Jemi në kishën e Shën Mehillit, është një nga kishat më të vjetra të qytetit të Beratit. Kisha e Shën Mehillit ose e kryengjeve Gabriel dhe Mikael, së bashku me dy kishat e tjera që janë në lagjën e Kalas, Shën Mari Vllahernës, edhe kishën e Shën Triadhës, përbëjnë tre kishat të periudës bizantine të cilat janë ende edhe sot të bukura dhe me vlera të veçanta. Kishat e tjera të shumta, të cilat ndodhen në qytetin ton, i përkasin periudës tjetër, periudës pas bizantine, pas rënjes së Konstantinopolis në vitin 1453. Kisha ku ndodhemi tani është kisha e vetme bizantine, e cila ndodhet jashtë mureve të Kalas dhe përbën një pikë strategjike, një pikë të veçantë për qytetin e Beratit, sepse ndodhet mbi shkëmb, ka një pamje vizive nga e gjithë qyteti dhe ka vlera të veçanta shpirtërore. Në këtë kishë festohen dy panajire të mëdha, panajiri i vetë kishës në 8 nëndorë, ku festojmë forcat e patrup, kryengjit Mikael dhe Gabriel dhe gjithë të tjerët, si edhe çdo datë 10 korik, në të cilin ne festojmë edhe kremtojmë shenjtorin mbrojtës të qytetit të Beratit, Shën Nikodhimin. Dëshmori dhe oshënari, dëshmori i ri Shën Nikodhimi, jetoi në shekullin e 18, ishte me prejardhje nga Vithkuqi i Korçës, në moshë të vogël, ndoshta 3 vjeç, bashkë me familjen e tij vinë në qytetin e Beratit. Në qytetin e Beratit u rrit dhe filloi edhe zanatin e robaqepsit. Mendohet që Shën Nikodhimi pati 3 martesa dhe bashkëshortet e tij njëra pas tjetrës ndronin jetë. Duke shkuar pranë vendit ku ndodheshin dhe autoritetet turke të kohës, Shën Nikodhimi pa atje një shërbëtore e cila i pëlqeu dhe kërkon të martohet me të. Si kusht, Nikodhimit i thonë që do të lejojmë të martohesh, po vetëm nëse ti do të mohosh besimin e krishterë edhe do të bëhesh musliman. Ai e pranon këtë gjë edhe martohet duke bërë një martesë civile, por shumë më pas fillon edhe pendohet. Gjatë pendesës e tij dërgon për në malin e shenjtë djalin e tij të madh, të cilin e kishte nga martesat e mëparshme, dhe gjatë vizitës së tij më pas për të parë djalin, ai shikon edhe i rikthehen mrekullit e besimit ton ortodoks. Atje në malin e shenjtë pendohet thellë, agjëron, lutet dhe madje arrin edhe të marrë skimën murgjërore. Duke folur me etrit e malit të shenjtë, ata i thonë edhe këshillojnë që ky mëkat i madh që ti bëre duke braktisur besimin ortodoks do të falet vetëm nëse atje ku e mohove besimin tënd do vesh edhe ta pohosh. Me gëzim të madh e pret këtë lajm nga edhe këtë këshill nga etrit e malit të shenjtë Nikodhimi, edhe kthehet edhe merr rrugën për në Berat. Ishte muaj korik i vitit 1714, kur kthehet Shën Nikodhimi në qytetin e Beratit, dhe takimi dhe ndalesa e parë që bën, ishte tek vendi ku kishte punuar si robaqepës. Të gjithë e shikojnë me rrobat e klerikut të murgut, dhe thonë, nuk ishte ky Nikodhimi i cili ndryshoi besimin, si ka mundësi tani e shikojmë me rrobat e zeza murgjërore. Shkojnë edhe padisin, e arrestojnë Nikodhimin, e arrestojnë dhe i thonë dhe e kërcënojnë që do të burgoset nëse nuk mohon përsëri besimin e tij që e kishte rigjetur. Ai
e pohon duke thënë që asgjë nuk do të më kthej përsëri edhe të më bëj që hun të moj Zotin tim Jezu Krisht. 5 ditë torturat të tëra vazhduan ndaj Nikodhimit. Një nga torturat më të tmerrshme që u bë këtij njeriu ishte sepse e morën dhe e çuan në majën e kalas tek vendi ku quhet Tabia, edhe e hedhin poshtë, pasi i thanë që mohoje besimin tënd dhe do të shpëtosh, nuk e mohoj, po hoj përsëri besimin dhe e hedhin poshtë. Edhe ra diku këtu pranë kishës së Shënhillit. Edhe Shënikodhimi nuk pësoi asgjë. U ngrit në këmbë. Kjo ishte vullneti dhe fuqia e Perëndisë. U ngrit në këmbë dhe u ngrit dhe u ngjit përsëri dhe vajti në kala, duke dëshmuar përsëri besimin e tij përpara autoriteteve. Donin që ta falnin Nikodhimin duke parë këmbulljen e tij, po kishin frikë sepse një veprim i tillë do të riste xhelozin ndaj shumë personave dhe kështu që u detyruan edhe dhanë vendimin që t'i pritej koka. Në 10 korik të vitin 1714, Nikodhimi dha shpirtin e tij dhe u bë një martir i kishës ortodokse. Besimtarët ortodoks të vendit paguan shumë më të mëdha dhe e marrin trupin e tij dhe varrosën pranë kishës tjetër që ndodhet në këtë vend, në kishën e Shën Marisë. Dhe trupi i tij qëndroi atje deri në vitin 1940, periudhë kur kjo kishë e Shën Marisë u dogj, dhe më pas lipsanin e tij, kokën e tij e marrin dhe e sjellin në kishën e Shën Mehillit, ku edhe sot e kësaj dite vazhdon edhe kremtohet ky panajër ku popull i madh shpresëtar vinë edhe lusin shenjtorin ton të dashur Shën Nikodhimin. Koka e tij është vendosur në një kuti argjendi e cila u bë nga artizanët në shekullin e 18 nga artizanët vendas të qytetit të Beratit dhe është burim mrekullish të pafundme për shumë shpresëtar që vijnë edhe lusin. Në këtë vend, gjithashtu, në kishën e Shënmehillit, rreth e përqarë kësaj, ndodhen diku edhe 14 shpella eremitësh, ku brënda tyre janë edhe shënjat e jetesës që mendohet pikërish për këta murgj, për këta eremit që ja përkushtonin dhe ja dedikonin jetën e tyre Zotit Krisht. Janë në disa shpela, ndodhen të qarta edhe sot e kësaj dite krevati i gdhëndur në shkëmb, por edhe vëndi i lutjes ku ata qëndronin dhe këto vënde janë të orientuara drejt lindjes. Gjithashtu, pjesë e kësaj kishe është edhe kisha e gdhëndur në shkëmb, e cila i përket, ndoshta mendohet, shekullit të 7 ose shekullit të 8. Vlera të mëdha ndodhe në këtë vend dhe bekime të shumta për të gjithë besimtarët që vinë edhe luten. Kjo është kisha e fjetjes së Shën Marisë, ndërtuar në shekullin e 18 pikërisht në këtë kishë, pas martirizimit të Shën Nikodhimit, mbrojtësit e Beratit, besimtarët paguan një shumë të madhe parash edhe marrin trupin edhe shenjtorit dhe varrosin pranë kësaj kishe në Baçën që ndodhet këtu pranë. Pas disa vitesh, lipsanet e tij, reliket e tij i marrin kokën e vendosin në një kuti argjendi të cilën e bën artizanët Beratas, ndërsa në një kuti tjetër vendosin edhe eshtrat e tjera dhe lipsanet nderoheshin në këtë kishë deri në vitin 1940 gjatë luftës së dytë botërore, në të cilën në atë vit ushtria italiane që ngriti kapanonet e veta diku në dalje të Beratit i u desh që të digjte të shkatronte këtë kish për të zjeruar rrugën për të kaluar në të makinat ushtarake. Kështu ndodhi që kjo kish që prej vitit 1940 ndodhet një parakris i vogël dhe me hirin e Zotit shpresojmë që në të ardhmen të zjerojmë duke marrë pjesë edhe nga shkëmbi, duke edhe bashkuar me i tunel që ndodhet këtu pranë dhe të bëhet një kishë dinjitoze
ashtu duke imituar paka shumë kishën e vjetër, e cila ishte me të vërtet një kishë shumë shumë malështore.